A mund të përmendet Allahu në një vend ku ka dhe alkol? Ska ndonjë argument që e ndalon. Për shembull, ti je në një vend ku në atë vend, për shembull, në shtëpi më valla, je në shtëpi dhe babai yt akoma nuk e ka hequr alkolin nga shtëpia. A lejohet me përmend Allahu në atë vend? Lejohet. A bën më fal në shtëpi ndërkohë që babai im në shtëpi ka alkol për shembull akoma ose raki? Bën. Je në një vend ku e pi kafe, dhe aty në lokal për shembull mund të ketë edhe alkol. Tani kur të pish kafe, çfarë do të thosh? Asgjë. Studio kur pi kafe. Asgjë fare. Kur pi kafe studio. Për bismillah pra. Do të thosh bismillah, je në kafe. Po aty ka alkol në vitrinë aty ke banaku. Po çfarë lidhje ka? Unë do të bëj bismillah të përmend Allahun se do të pi kafen time, do të pi ujin tim. Është qartë. Kështu që në banjo nuk bën me përmend Allahun, okay. Po vendi ku ka alkol nuk është në gjykimin e banjos. Kështu që mund ta përmendësh Zotin dhe nuk ka asnjë problem fetarisht.